Ju kanë ftuar sonde për të përcjellë përmes jush tek opinioni publik dy çështje shumë të rëndësishme shtetërore, për cilat përcjell shqetësimin, preokupimin, por njëkohësisht dhe angazhimin për t'i adresuar dhe për të dhënë kontributin e institucionit presidentit të Republikës në respekt të detyrave, përgjegjësive, obligimeve kushtetuese të kreut shtetit shqiptar dhe natyrisht për të vijuar më tej proceset e ndjekjes dhe të përcjelljes të zgjidhjes së këtyre shqetësimeve dhe problemeve. Çështja e parë ka të bëjë me disa deklarata publike, akuza publike, në gjykimin tim të rënda, adresuar nga një autoritet lokal, nga i presidentit të Republikës, kryetarit të shtetit shqiptar. Më parë dëshiroj t'ju kërkoj të ndiqni edhe një herë këtë deklaratë dhe më pas do të përcjell tek ju çështjet që krijojnë shqetësim dhe problematik të deklaratat të rënda. Në moment që presidenti i Republikës sillet si Bujar Nishani, atëre ka vajt presidenca ke Bujari, jo Bujari ke presidenca. Po çfarë kjo? Tani, ajo që do të thotë kjo është shumë e qartë. Unë kam qenë i vetmi zyrtar publik, i vetmi zyrtar publik i kësaj mazhorance, që kam mbajtur një relat profesionale dhe personale me presidentin. I vetmi. Ky është një njeri i cili zhgënjeu qeverinë në mënyrën se si trajtoi Visazhitin. Ky është një njeri që zhgënjeu publikun në mënyrën se si vodhi pronën e kishës katolike në Elbasan. Ky është një njeri që disa herë, me të gjithë ministrat e kabinetit ton, disa herë ka shkuar kundër interesit publik për interesin personal. Dhe këto janë akuzat tuaja personale sërish ndaj presidentit të Republikës, dhe nuk jeni të vërtetuar. Patjetër. Ky është një njeri që zhgënjeu publikun në mënyrën se si vodhi pronën e kishës katolike në Elbasan. Ky është një njeri që zhgënjeu publikun në mënyrën se si vodhi pronën e kishës katolike në Elbasan. Ky është një njeri që zhgënjeu publikun në mënyrën se si vodhi pronën e kishës katolike në Elbasan. Ky është një njeri që zhgënjeu publikun në mënyrën se si vodhi pronën e kishës katolike në Elbasan. Ky është një njeri që zhgënjeu publikun në mënyrën se si vodhi pronën e kishës katolike në Elbasan. Natyrisht që një njeri, kushdo qoftë ai, që vjedh, ka vetëm një emër. Hajdu. Dhe unë besoj që shqiptarët nuk mund të kenë në zyrën e institucionit presidentit të Republikës. Shteti shqiptar nuk mund të ketë në krye të tij një njeri që është hajdut. Hajduti e ka vendin në qeli. E ka vendin përballë ligjit. Hajduti dënohet sipas ligjeve të shtetit dhe kodeve përkatëse. Prandaj, kjo është një çështje që nga sot i kalon për shqyrtim drejtësisë. Drejtësia duhet dhe ka përgjegjësi kushtetuese, ligjore, ose të vërtetoj akuzat dhe identifikoj presidentin e Republikës si hajdut dhe ta dënoj në bazë të krimit që ka kryer, ose përdhosin e shtetit shqiptar përmes shpifjes ta dërgoj të përballet në ligj. Kjo është një rrugë pa kthim. Është një rrugë pa ndalesë. Prandaj tashmë unë ftoj edhe median që të ndjek në vëmendje të posaçme gjykimin dhe sjelljen e drejtësisë.
është një proces i cili do të adresohet tashmë prej ditës sotme në institucionet përkatëse të gjykatës dhe personalisht dhe institucioni i president të rubrikës do të ndjek çdo seancë, çdo moment dhe çdo vendim që do të merret gjatë hetimit gjyqësor të veprimtarisë së presidentit të rubrikës dhe të akuzave të bëra ndaj kreut të shtetit shqiptar. Çështja e dytë, për cilën dëshiroj që të përcjell shqetësimin përmes jush tek opinioni publik, por edhe të gjithë institucionet ndërkombëtare, të cilat bashkëpunojnë ngushtë me shtetin shqiptar, për ndërtimin dhe funksionimin e shtetit, të institucioneve lizbatuese, të institucioneve të drejtësisë, në lidhje me sulmin e dhunshëm të djeshëm të organizuar nga kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe qytetar dhe individ të tjerë me pushtet ndaj gjykatës së apelit administrativ dhe trupës gjyqësore të apelit administrativ të Tiranës. Sulmi i dhunshëm, qartazi terrorizues ndaj gjyqtarëve në ushtrim detyrës, ndaj gjyqtarëve në ushtrim të funksioneve të tyre kushtetuese, të cilin e dënoj me ashpërsinë më të madhe, jo vetëm për faktin se është një sulm i organizuar, instrumentalizuar politikisht, por dhe i realizuar ndaj një pushtetit të pavarur kushtetus, i cili është i përcaktuar nga kushtetuta e Republikës Shqipërisë si mekanizmi i vetëm për të garantuar të drejtat dhe lirit themelore të çdo individi në Republikën e Shqipërisë. Vlerësoj qëndrimin e Ministrit të Drejtësisë dhe besoj që Ministria e Drejtësisë do vijoj të inkurajoj pavarësinë e gjyqësorit shqiptar, luftën kundër korrupsionit në radhët e gjyqësorit. I kërkoj Kryeministrit të dënoj sulmin e dhunshëm ndaj gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë. I kërkoj prokurorit përgjithshëm të Republikës, zyrtarisht dhe publikisht, të hapë dhe nisë hetimet për dhunën e ushtruar ditën e ndjeshme ndaj gjykatës së Republikës së Shqipërisë dhe ndaj gjyqtarëve të Republikës në ushtrim të detyrës dhe për shkak të detyrës. I kërkoj të gjithë gjyqtarëve të Republikës, gjyqtarëve të ndershëm, që të marrin kurajë dhe të mbrojnë Republikën. Mbrojtja e Republikës është përgjegjësi themelore e institucioneve të pavarura kushtetuese të vendit në një demokraci që funksionon. I kërkoj qytetarëve të vendit të ruajnë shpresën për të vrarë frikën. Jam i bindur se shoqëria shqiptare, përmes sakrificave të mëdha që ka mundur të mbri deri në ditët të cilët neve kemi këtë sistem politik dhe këtë sistem kushtetues që funksionon,
do munden jo vetëm ta ruajnë atë. Por me gjakthoci, me mençuri, me dinjitet, dhe me gjitha me integritet të përpiqen gjithë bashkë. Me gjithë aktorët përparimtar të vendit dhe Shqipërisë. Të vijojmë rrugën e përparimit dhe të konsolidimit të vlerave tona më të mira. Këto ishin dy çështje për të cilat dëshiroja të ndaja me ju sonde dhe përmes jush për t'ia përcjellë të gjithë opinionit publik. Jam i hapur për çdo pyetje që mund të keni në lidhje me këto dy çështje, por dhe me çështje tjera për të cilat dëshiron. President, Thimi Samardzhiu me televizionin Top Channel. Rreth 7 muaj më parë, nëse më mend, ju keni deklaruar në emisionin Top Story rezerva lidhur me sistemin e drejtësisë pasi sipas jush kishte influencë nga qeveria lidhur me çështjen për përgjimin që është bërë familjes suaj. Çfarë ka bërë sot që ju ndryshoni mendje mbi sistemin e drejtësisë dhe keni ndryshuar mendim dhe keni besim te sistemi i drejtësisë tashmë? Faleminderit. Nëse e kuptova qartë pyetjen, nuk kam ndryshuar mendim dhe qasje ndaj sistemit të drejtësisë për asnjë arsye dhe për asnjë çështje. Çështja që ju i referoheni është dhe mbetet një çështje serioze. Kam parë ditët e fundit në media që është denoncuar ekzistenca e një pajisje ilegale që kryen përgjime. Kjo mbetet për të verifikuar se sa qëndron si lajm sa i vërtet është. Mbetet për të hetuar nëse rezulton i vërtet. Por në kontekstin e presionit të madh i cili u manifestua dhe në mënyrën më të dhunshme dhe ekstreme, e cilën nuk e kishim parë në këtë vend për 25 vitesh, besoj se shqetësimet që ngrihen për të pasur një sistem drejtësie të pavarur, të pa influencuar, të pa kërcënuar, të pa shantazhuar, por pa dyshim profesional dhe të pastruar nga aferat korruptive, besoj që janë sot në themelin e orientimit më të mirë europian dhe të vizionit civil dhe qytetar, të çdo qytetari dhe të çdo aktori sot përparimtar të shoqërisë tonë. Prandaj nuk kam ndryshuar asnjë mendim, mbetem në atë deklarat, në atë besim që sistemi ynë i drejtësisë ka nevojë për një reformë e cila të krijojë kushtet për të larguar një orë më parë të gjithë ata prokurorë dhe gjyqtarë të korruptuar, për të larguar një orë më parë të gjithë ata prokurorë dhe gjyqtarë të kapur dhe të përdorur politikisht, të shantazhueshëm, për t'i dhënë mundësinë e karrierës njerëzve dinjitos, profesionist dhe me integritet, për të pasur një mekanizëm të drejtësisë larg çdo influence dhe të mbajnë fort shpirtin e shpresës dhe të integritetit dhe të kurajës. Dhe unë besoj që të gjithë së bashku, institucionet e përgjeshme shtetërore, media, e cila ka një rol të jashtëzakonshëm dhe fundamental në raport me këto të drejta dhe këtë hapësirë të lirisë, shoqëria civile, çdo qytetar i thjeshtë, akademikët, profesorët, të cilëve u bëi thirrje, në një situatë jo të mirë, të çështjeve të respektimit lirive dhe drejtave themelore të njeriut të Shqipërisë, grupeve të ndryshme, intelektualve, që të mos kenë frikë, të kenë kurajë, të thonë fjalën dhe mendimin e tyre siç e gjykojnë dhe siç e mendojnë, dhe të mbajnë fort shpresën për më të mirë. President Mirëmbrëma, Lodi Karaj nga televizioni Ora News. Atyrat të cilën ju e quajtë lund ndaj gjykatës apelit administrativ Tiranës e ndërmarrë nga kryetari i bashkisë Veliaj, ku i fundit ka deklaruar se një gjë e tillë dhe një protest para gjykatës vjen pasi vet presidenti i Republikës ka influencuar në trupin gjykuese në një proces gjyqësor që ka bashkia e Tiranës me ndërtimin në një pallati tek Diga Liçeni. Cili është qëndrimi juaj? Faleminderit.
Kjo është një akuzë tjetër, tërësisht e pavërtet, që do të ketë radhën e saj pa dyshim të adresimit në institucionit përkatëse për të verifikuar dhe për të vërtetuar, por në respekt të yjetës tuaj, të shqetësimit tuaj dhe të qytetarëve pa dyshim, unë jam dhe ndje vetën të obliguar për të bërë një sqarim të shkurtër. Presidenti i Republikës nuk ka asnjë kompetencë, asë ligjore dhe asë institucionale për të emëruar trupa gjyqësore, për të përcaktuar trupa gjyqësore. Procesi i emërimit dhe përcaktimit të trupës gjyqësore ndodh në gjykatë, është kompetencë tërësisht e kryetarit gjykatës dhe e kancelarit gjykatës që nuk janë asnjë lidhje me presidentin dhe institucionin e presidentit të Republikës. Zoti President, Erion Skënde nga News 24. Pak më parë ju drejtuat gjykatësve që të kenë kurajo të mbrojnë Republikën. Çfarë nënkupton të mbrojnë Republikën? Çfarë rrezikon të kthehet Republika Shqiptare? Thirrje të tilla i kemi dëgjuar në fillim vitet 90 kur studentët u thuaj nga intelektualet shqiptar që të vrasim frikën dhe me kurajo të shëmbim diktaturën. Sot jemi 26 vite pas. Sërish kjo thirrje, çfarë rrezikojmë realisht? Në si kundër ju e shikoni? Këto thirrje në së pari vinë si reagim i çfaqjes atyre reminiscencave që juve thatë, të atyre viteve. Për fatin e keq, reminiscencat e atyre ngjarjeve, atyre sjelljeve, atyre situatave, atyre viteve u çfaqen. U çfaqen në dimensione të ndryshme, në forma të ndryshme, në fusha të ndryshme, nga individ ndryshëm. Nëse njerëz me pushtet terrorizojnë funksionarët e shtetit gjatë ushtrimit të detyrës dhe për shkak të detyrës, në radhë të parë padyshim që ka nevojë për të mbrojtur Republikën. Sepse Republika dhe vetëm Republika, Kushtetuta dhe vetëm Kushtetuta, ligji dhe vetëm ligji është garanti ynë i përbashkët për gjithë secilin prej nesh. Nga presidenti i Republikës deri te qytetari më i thjeshtë. Nga njeriu i cili ka mundësi dhe lidhje të fuqishme me pushtetin apo me paranë deri te qytetarët e më pambrojtur në aspektin social dhe shoqëror. Prandaj thirrja ime është për të mbrojtur Republikën si garanti vetëm, për të mbrojtur mekanizmat që kemi ndërtuar, mekanizmat që duam të kemi të fortë për të garantuar pikërisht këto liri, këto të drejta, ashtu siç do të garantohet dhe gjykimi dhe penalizimi i atyre që shkelin ligjin, dhunojnë kushtetutën dhe cënojnë Republikën. Mirë, ju falenderoj për kohën.